të pozitat larta të udhëhes të sidomos drejtura në për dikastire të ndryshme. Nuk kom arrit këtë të vej, për shkak të hezitimit të sërve të kyqen në këto. Mandej, ishte një sfide madhe, do më thonë edhe rizikshmërisë edhe kështu që u detyruam me ato kapacitete na çfarë kemi edhe si parti, po edhe si qytetar, neve u dosht me plëcu kabinetin që me qenë i gatshëm për të shërbyer nevojat qytetarëve, do të thotë mrena aty në korniza ligjore çfarë janë, do më thonë edhe mund t'i shfrytëzojnë qytetarët edhe digastiret të ndryshme. Pra, vajza juaj edhe në tutje vazhdojnë tjetë drejtoreshe kulturës? Vazhdojnë tjetë, po, vazhdojnë tjetë, sepse jemi ngushtua si sojtë. Temi të drejten fillimisht kanë hezitu njerëzit edhe nga komuniteti junë të kyqë në kabinet, përshka këtë rëzik shmëris fillimisht, po flasë. Në të fillim ishte një rëzik, njerëzit hezitojshin ndoshta edhe për të kyqurë në këto, kështu që jemi ngushtuar që të plotësojmë kabinetin, ndoshta edhe me të afrëm dalin atë. E kuptoj kryetar, por dikush tjetër më thotë që ky ngushtim i juaj, vetëse i ka gjetë një vend pune vajzës suaj dhe këtu ka një lloj konflikti interesi, sepse të njëjtin gjë mund ta bëjë edhe një kryetar tjetër në një komunë tjetër. Po mbarshit specifikat, kur po flasim për specifikat, të najon kanë qenë edhe situata, rrethonat kanë qenë çasësuj. Neve jemi detyruar të funksionojmë. Nashta ju krejtë si mas dëshirave, por si mas rrethonave çfarë neve na janë imponuar. Edhe unë e shoh që rrethonat, jo unë, po kjo shihet pe asesh, neve në për gjitha ato komuna, mund thëmë, dalojnë specifikat, jemi ngushtuar, dhe thëtë, të punojmë dhe të plëcojmë stafet me ato kapacitete që fare kemi. Ju lutëm, në qofë se une e udhëhe që drejtoj partin demokratike në fshatin Qabër, kryesisht i kam familjarë, familjarët mitë, fëqinësi edhe ku ta dionë edhe specifikat në fshatin Qabër. Jenë tri mahal, dalin tri partijë në funksion dhe dalin kushërit të gjithë. Neve tash të referuem se është konflikt interesi për të gjithë që janë të delë sa që aty jemi. Mirë po, është më rëndësi që unë është që në një komunë ku neve e bojmë 10% do të tëtë, peqa që aty është për mu është kurajuse, shambull që njerëzit po qëndrojnë aty, janë të gatshëm të punojnë edhe të jetojnë aty, edhe kështu, jemi që ata që jemi, nuk mund të bojmë të një ndryshim tjetër. A kam mbështetje për nivellit qëndror për juve, konkretisht si kryetari i Zupin Potokut? Pra, qka është ndima që qeveria ju ka dhënë të paktën në gëtë kosa e njën mandat? Temi të drejtën, nuk paka shumë, nuk jam ishë gënyër me qenë se aqë tepër, sepse kemi vizita, s'kemi, mund të temi dhe fare, s'kemi pas vizita asë nga ministria, pezom, përjashtim zavendës ministrit, unë dhe pushtetit lokal, kemi pas takime me